Shënohet incidenti i radhës në qytetin e Korçës. Socialistët denoncojnë dhunimin e një militanti të partisë së tyre, si dhe dëmtimin e postrave të kandidatit Niko Peleshi dhe vendosin mbi ta të postrave të kandidatit demokrat Andrea Mano. Element të krimit dhe të bandave të haruara janë riaktivizuar këtë kohë nga Partia Demokratike për të kthyer kohën mbrapa, duke trembur dhe dhunuar njerëzit dhe për të përcjellë një frymë anarshie dhe presioni në këtë fushat elektorale. Ndërkohë, dega e Partisë Demokratike të Korçës ka hedhur poshtë akuzat. Shpifjet e Peleshit acarojnë qytetarët korçar, të cilët kanë 4 vjet që nuk e shohin në qytetin e tyre. Shpifjet e Peleshit nuk ngjitin më në qytetin e Korçës. Ky është incident i katërt gjatë fushatës elektorale në Korçë, përfshirë edhe dëmtimin e makinës së deputetit Blushi dhe deri tani asnjë nga autorët nuk është zbuluar.